për para pak ditësh, Luiz I tha që nëse unë do ta dija historinë e familjes së Enit, Eni do ishte akoma këtu, brenda në shtëpi. Si u ndjeve kur e dëgjova atë deklaratë? Çfarë mendova? Jam ndier edhe mirë edhe keq në të njëjtën kohë. Jam ndier keq sepse nuk arrita dot që ta tregoj atë histori përpara se sa të isha në nominim dhe të bëj zgjedhja që unë të lija shtëpinë. Jam ndier edhe mirë sepse me Luizin realisht aty brenda kisha një marrëdhënie shumë të mirë, pavarësisht pjesës së antidebatit vogël që patëm, por ishte pjesë loje dhe nuk I kushtova shumë rëndësi. Dhe do ndihesha realisht mirë nëse do isha aty dhe do krijoja një marrëdhënie, nuk mund të them të ngushtë, por një marrëdhënie komode me Luizin dhe do ishte personi që do më jepte akoma më shumë shtysë apo përkraje që unë të bëja akoma më mirë në atë program.